Duke valvitur flamurin amerikan ju drejtua atyre që i quajti trampomaniak. Me këtë term mundës i pensionuar, Hulk Hogan ju drejtua mbështetësve të flak të republikanit Donald Trump që u bëmbashk në Madison Square Garden të New Yorkut. Ai këtu, ju kundërpërgjigj akuzës së demokratës Kamala Harris, e cila ditë më parë krahasoi republikanin me diktatorin gjerman Adolf Hitler. I don't see no stinking Nazis in here. Nuk po shon ndonjë nazist të ndyrë këtu, nuk po shon ndonjë terrorist të ndyrë këtu. E vetëm një gjë që po shoh këtu janë disa burra dhe gra të punësuar, që janë amerikanë të vërtetë vëlla. Por qasje raciste më njëherë pas ti, shfaqi komediani Tony Hinchcliffe. A i më dje quajti Porto Rico, një ishull të mbetjeve derisa Berisha ka, me latinët të cilve u tha se u pëlqen të bëjnë shumë fëmi. Ky humor nëziti kritikat të ashpra të njerëzve me ndikim për çka detyroi ekipin e fushatës së Trump të distancohet nga komentet e ti të cilat i quajton neveritëse. Megjithatë, për banorët e Porto Rico suzotua se do të kujdeset Kamala Harris, e cila vizitoi në Philadelphia një restoran portorikan, si dhe floktari, librari e qendra sportive, kryesisht të njerëzve me ngjyrë. Do të krijoj një task force për ekonomi të mundësive për Porto Rico. Qëllimi është të ndihmojmë në ndërtimin e mundësive ekonomike në ishull, duke përfshirë pronësinë e shtëpive dhe bizneset e vogla. Ajo më pas në një tubim të madh, u kërkoi votuesve të bastionit demokrat angazhimin e tyre të plot për të triumfuar në zgjedhjet e 5 nëntorit, të cilat i quajti ndër më të rëndësishmët në jetën e amerikanëve.